Estetikisht. Ndryshe për një rënjë, për një gjë të ndahet. Po jam shpirtoj të shtëpi. Si je, ja Sergio? Himon. Apo të merret fryma? Alo. Dalila ka dorën e. Çfarë? Cepi këtu. Tani Aldo, do na thush diçka. Ku e ndjen më keq? Prima, në mos ec, mos ec. Pjesë të trupit, e ndjen më keq. E ndjen më Me si shok vokën bona. Sa poshtë? E kemi bërë me lule brekët. Mbrapa kofshës së majtë, po. Një pikë ngjitës këtu. Kemi mbrapa kofshës majtë dhe mbrapa gjurit të djathtë. Po shife një këtive, Daniela, se nuk jam ndjesi e Tu sa po e bëri Egli, Jo, e mbështollëm të majtin. Mirë, edhe aty E ke shtresë të dytë, të tretë atë, është thjesht për siguri. Katër, çfarë? Kemi edhe bërë. Izoluar kështu në... Unë them që është në rregull. A izolim termik? Termik, tamam. Jo, ka be, po mirë, tjenë se sa... Po, bëra gjupi skandal. Nise nga këtu, nise nga këtu. Aty, mos e lë alto. Bravo, ashtu duhet, si që se tani. Bravo. Bravo. Prit, prit, mos ec, Aldo. Mos ec. Pa e thyë gjurin se ike pastaj. Po jo. Se mos na ulesh në kokë. Tani. Prit, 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 prit. Mos e bëj lëmsh, zemra. Mos e bëj lëmsh se duhet fortifikojmë gjurin. Mos e nis nga poshtë, prandaj do ta nisja nga poshtë. Me pak ngjitjen me. Mos ec, mos ec zemra, mos ec jam unë përpara, mos ec. Apo do të më palos. Është mbledhur dy-tre herë. Nuk kemi si të Nuk kemi si ja bëjmë ndryshe aty. Jo, jo. O Martin. Prit tani, t'i bëjmë edhe një herë, po vetëm kyçit, goca. Vetëm këtu, Vetëm kyçit. Vetëm këtu. Kupton? Po. Ua, u acarova nervash me këto. Hey, po sikur t'jem prime me Jozin kështu. Ju deri në prime kështu. O Jozi, S'ka më ngjitëse? a dalim prime kështu? Kemi. Kaq. Për t'ja mbyllur, t'ja mbyllim tani Danja. E, cam fare. S'ka gjë. Ta presim. Po. Duhet edhe çik çik të lartë. Ja vë. Atë ngjitësen tjetër. Po mbrapa kofshës majtë? E, E kush e hapi atë Kur derën eci aty? duket sikur ngjit letra në tokë. Ti nga mbrapa e grimi. Shikoni mumjen tuaj ju. Përvoja e bukur Rizarda, të ngjitet bam. Shumë bukur e keni bërë. Serioze. E mos e ngjisi më atë si. E, lëreni të ecim. Unë po fal. Hajde jerë, ec jerë. Është në rregull apo? O Rozi Gerta, lëri të eci një herë mos do të çaj. Baj dorën, o Kelly, Kelly. Baj dorën se jo, po është ndjesia E, ka dalë pak cepi këtu. që ecim. Kush, cili cep, po atë e ka me gisht ai. Se i keni vënë ai shumë letra atje. Tu duhet të marr me letër të trash. Po, hë pra, shiko. A, pse s'bëjmë një fortifikim? Ja, edhe këtu e ke keq, e ke të hapur. Bëj një kështu, fal. A mund të bëjmë një fortifikim? Na duhet një letër tjetër. Qa letre të duhet? Vetëm këto kemi. Jo, të voglat nuk bëjmë punë, vetëm atë kemi. Çfarë letër tjetër doni? E Prit. Blidhe një herë pa ngjitës. O, zemra, kjo vetëm mashu, hapet. Jo, po Daniela, e vjen ti në gjithë e vjen ti poshtë në kuptim. Kjo vetëm shqyet. Ç'ke tani pse u lodhe? Sile, sile. Unë të them këtë me ngjitës. Si me ngjitën pra, na jep. E kemi ngjitën këtu. Na jep ngjitën. Gerta. Sa kaloj unë. Shumë më bëri ri. Avash. Pasi u ndam me konsensus. Ma vetëm sekondë. Pasojat. Pasojat, nuk ka shpëtim për këtë. Po ngjitës, po po ngjitës. Prandaj. Vazhdon, po pra vazhdon karma, vazhdon. Po fal, lëre. Aldo, pasi shumë për të hequr për shpinën. Na jep gjithë. Do i paguaj gjitha. Prit, prit, prit se ka pa. S'ka gjë. Jo, po jo pingun, po mbaje, mbaje kështu. Bëje para, Po, atë po ta, bëj, ta atë bëjmë po prap bëj. poshtë. Me kujdes. Ta bëjmë si panolino. Me kujdes, po atë po i bëj pra, ju është ideja. Kujdes. Ah, Po pse ja hoqi atë tani? Mo mos bëj secili me kokën e vet. Punojnë dy veta. Me kokën tënde s'bëjmë dot të gjithë, Lert. Jo, mo jo, apo i bënim ne këta, ne të dy tani. Vete Ola e që e gjithë Jo, nuk hoqe gjë më se kishte rënë. Po çaj kishin gjithë. Dështim. Mirë, mirë. Po le ra, ç'të të bëjmë po e heq. Ve një pikë këtu, Danja, se do hapë. Ti je shumë më elegant se sa i tjetri. Okej, në rregull. Ja? Më elegant, më sistematik, më estetik. Prit Alto. Po mendoj që mund ta duhet ta duhet të kishim dhënë një fortifikim. Po jo shumë tjetër, siç po e vën ata. Po, duhet. Ja, shiko si po e mbledhim me këto letrat e vogla ato. Ato do t'i bien aty duke ecur. Vogla këto? Po, po. Edhe këtu, hajde që Unë do kisha dashur kyçet, po prapë është e vështirë. I kemi mbledhur shumë herë kyçet. Të këmbës edhe të dorës i kemi mbledhur shumë herë kyçet. Unë kam frikë vetëm këtë pjesën këtu pas. Pse është kjo pjesa këtu? Ja. Edhe unë atë kam frikë se ai do ulet. Jo, s'ka për të ulë, fare. Do rri dy Jo, u gris po ulet. Kush do ulet? Ti do shkimi. Të shkimi, dhe jo, do e rrëzosh trupin nga dalë, do e rrëzosh trupin nga dalë, do të bëj unë, do të bëj unë në gjoks dhe do vish nga dalë. Edhe futja një dy orë gjumë. Mumjet nuk ulen, nuk. Mumjet rrinë shtret. Si? Të gjithë do rinë në mundë. Të gjithë. Shikon sa të mirë jemi? Nga din që jam unë. Pak ujë, të ujë, pak ujë. Tuj, ajo bëhet më keq. Vazhdon me shqisat. Letra, më gjë mua, po. Zgjon shqisat e tjera. Po, po. Po, dhe ajo bëhet më keq. E di si bëhet, jo nuk gjithë, e gjithë për momentin, pastaj bëhet si dru. Bëhet si e fortë. Je kokë e këmbë. Si dru, bëhet si plastik. Prandaj ta thash më parë që nuk bën. Po te koka, më fal, vetëm një shtresë i kemi vënë kokës? Nuk e vësh dhe me kokës ai. Ku do vej? Ja, u kris. Ola, Jo, i kemi bërë dy shtresa kokës. Dëgjo, ku do vej? Prit ndalo, Ku do ndalo, vej, ndalo. puna është ja. Ç'është kjo?